Kontarja ka kryer sot ditën e katër të përgatitjeve për ndeshjen miqësore kundër Spanjës, për të cilën vjetra që ka një atmosferë mjaft pozitive, ndër futbollistët e rinj që janë bashkuar për herë të parë me Kuqezin, është edhe mesfushoi 20 vjeçar Cristian Aslani, që luan me Empoli në Seri A. Jam shumë i lumtur, uh, unë ekipin kontarë e shikoj vetëm televizorin me tim këtu, është kënaqësi shumë e madhe për mua edhe shpesojnë bëjmë mikë dy ndeshjet. Aslani në grumbullimin me komtajnë folje dhe për interesimin që Milan ka shfaqër për të. Unë nuk e di, nuk, nuk i kam shumë qef këto, këto zorat të merkatës, unë vetëm me ke Empoli, se kam 13 vite që luj me atë skuadrë dhe shpresoj trim kategori, e, do poj gjithë qka por të një mërë skuadrë dhe është kënja si për mutru me Empoli. Ndërkosë lëmuesi Gjako Mavrioni është rikëthyrë pas disa mungesave, dhe është optimist edhe pse për balë Shqipëris është një kundërshtar si Spanja. Ne do përvojmë është normali, sepse për ne me, me skuadrën me, me ndeshin me Spania mund të shovin që a nivelli jemi, edhe është normali që do t'japim maksimumin për të gjithë një rezultat për të idhonë për të dhonë edhe një, një gjërë pozitivet e tifosëve që do vinë në, në stadium. Ndeshin e sështu në skunder Spanjës në Katalonjë Dëta drejtoj një katërshe arbitrash nga Malta me kryesor Trastin Farugja.